Në përpjekje për të bërë edhe një analizë me ju zoti Aliçka, unë doja t'ju pyesja në radhë të parë, e kishit menduar ndonjëherë që Franca do të përjetonte sulme të tillë për masa? Askush, ose ka një gjë që nga momenti që Franca u mobilizua që nga 2014 me që pranoi të bashkohet koalicionit të sulmeve në Siri dhe në Irak, nga i moment meren parasysh rezigje dhe Franca nuk është se provoj s'ka pasur ngjarje të tilla si që Charlie Hebdo. Po, e reja kësaj ngjarje është që në qofse me parë ka pasur objektivat të sakta të hakmarse të terrorizmit si që ishe revisa Charlie Hebdo ose për shkak të asaj që quhet fyrje e idhullit të tyre fetar, po si dhe disa qendra tregtare që i takonin hebrejve, pra kjo që sulmi që bën janë armë nga terrorizmi, dhe që u identifikua ose u morë përsipër nga Al-Qaeda, kurse në rasin konkret, sulmi kishte u përshkallëzuar në njerëz pafajshëm, në turmat pafajshme, që dhe në masë, dhe është një përshkallëzimi që e te kalon dhe termin gati-gati terrorizm, kur bëhet fjale për numër të tillë viktimash, jo pa qëllim të institucionet franceze, profesorët e Francës kanë quajtur Franca është në luftë. Që është një deklaratë shumë e fortë, të ndodhe një vend pendimor. Një lloj shpallje lufte, përderisa e tha dhe vetë kreu i shtetit, presidenti francez. Ju e njihni mirë Francën, besoj keni informacione pavarësisht se nuk është në një mënyrë fusha juaj, po mos gabojmë, shërbimet inteligjente franceze janë një nga 10 më të mirat e botës. Dhe që kur ndodhi ngjarja në Charlie Hebdo, pati një rritje të nivelit të sigurisë. Presidenti Hollande doli para popullit dhe premtoi që do mbrojshin të gjitha vendet publike. U rrit numri i pranisë së forcave të sigurisë, i forcave të policisë, ka patur stërvitje të shumta të njësive antiterror gjatë gjithë këtyre 10 muajve, ndërka që janë parandaluar, të paktën siç konfirmohet nga autoritetet franceze, 6 ngjarje që dyshohet ishin sulme. Si është mundur që nuk patën informacione për të parandaluar një gjë të tillë? Shikon, pamjet parë duket që gjithmonë që ka diçka ineficiencë në parandalim. Fakti që ndodh gjithë ky krim dhe është detyra e institucioneve për të mbrojtur jetën e qytetarit thjeshtë. Dhe kjo nuk u bë mundur, ndodhi. Shikon, duhet parë, unë mbaj mend para një dy vjetësh në Francë, kur një nga ministrat e brendshëm të asaj kohe, nuk e mbaj mend cili, deklaroi kështu, tha, me gjithë çfarë do lloj mase të marrim ne në Paris, në një qytet 11 milionësh, me një konglomerat etnish, origjinash të ndryshme, gati-gati e kemi të pamundur që të sigurojmë 100%, të parandalojmë 100% sigurinë ose mos përsëritjen e këtyre ngjarjeve në një kohë që ka lindur fenomeni i pakontrollueshëm i kamikazës. Ai jep jetën aty dhe hajtë ta dishte kur do jap jetën, pra është gati-gati e pakontrollueshme si situatë. Është e vërtetë ajo që thoni ju që madje Franca është nga vendet që futi ushtrinë gjithmonë në gjendje qetësie, jo më tash, po ushtria krahas policisë, po të ecin nëpër rrugët e Parisit, gjithë turistët habiteshin që ushtar me automatik që qarkullojnë nëpër rrugët e Parisit ose edhe qytetet kryesore, Lyon edhe Marseille. Po rezultati, ngjarja që ndodhi përsëri lë të kuptosh që vjen ndryshim efikasiteti i, pse s'po ndodh kjo gjë kaq e shpesh për shkak të Londër. E kuptoj. Kjo është pjesë e koalicionit, po thuhet që masat e sigurisë Londrës janë shumë më të larta. Më të larta. Dhe me sa për shkak tendenca për shkon drejt nivelit izraelit të sigurisë, gjë që është ka kosto shumë të lartë së pari materiale, sociale, ekonomike, por megjithëse do ketë kosto psikologjike në kuptimin tek njerëzit, sepse hyet në situatat e gjendjeve të emergjencës, të shtetërrëtimit, siç është Izraeli. Të gjitha kemi provuar kush ka vajtur në Izrael, se çfarë masë është pikërisht, se çfarë dhe gati po shkohet në nivelin e Izraelit në siguri, se përndryshe siç po precipitojnë ngjarjet. Me që jemi këtu tek niveli i nëse mund ta quajmë eficiencës së shërbimeve inteligjente. Njëri nga atentatorët është një detaj që del vetëm pak çaste më parë, ka lindur në Paris, është i datëlindjes së 85-s dhe është ka qenë i njohur për krime të kryera gjatë viteve 2004-2006 dhe thotë shërbimet inteligjente kishin informacione që ai ishte radikalizuar në vitin 2010. Pra, nuk është se s'ka patur informacione. Apo
Shiko, unë jam dakord me atë që thoni ju, është ka nga shërbimet e fsheta më të sofistikuara dhe më të zhvilluara. Por ka një gjë paralelisht me shërbim, me nivelin e shërbimeve, keni parasysh që Franca është dhe kampioni i integrimit të magrebianëve, të qytetarëve nga vende arabe. Pra fal kësaj vlere, është ndoshta është edhe një kosto indirekte e principeve që vetë Franca ka për respektin ndaj diversitetit, për hapjen, për demokracinë, për dinjitetin e njeriut. Ka komunitetin më të madh, të dytë më të madh në Europë, pas atij që është një Gjermani islamik. Gjermani, por pra është një kosto indirekte e principeve të shtetit ligjor, të demokracisë, të mbrojtjes së drejtëve të njeriut, të lirisë, të famshë barazi vllazërimet. Por thash, kjo do ketë konsekuentat e saj dhe politike në Francë, dhe ekonomike, dhe mbi gjitha në një ndërgjegje në popullit francez. Popullit francez kam përshyven po merë një nivel të ri ndërgjegjësimi për rezikun, po jo vetëm ata, gjithë vlerat perëndimore, rezikun që po kërcënojnë vlerat perëndimore dhe fatkeqësisht do ketë edhe duhet ketë shtrëngime në qarkullimin e lirë njerëzve, që Franca përsëri është nga vendet, është vendi i parë turistik në Europë, është vendi më i vizituar në Europë, jam erë edhe para Italisë, dhe pa tjetër që do ketë konsekuenca në këtë drejti, do ketë konsekuenca politike që krahu djathtë për njerë do triumfoj. Tashmë ka nisur me reagimet e Marine Le Pen, po besoj një tjetër pasoj, të paktën, si që raportohet, diskutoj në fakt prej disa muesh që pas Charlie Hebdo, për një ligj të ri të mbikëqyrjes se quajnë ata, për të përgjuar edhe bisedat telefonike, që është diskutuar, është debatuar, tashmë do jetë shumë e letë, besojnë pas kësaj që ndodhi për të miratuar. Pa dyshim, prandaj thashë, do ketë një ndërgjegjësim të ri, për se unë mbaj mend kur doli ushtria për herë të parë për të përforcuar situatën e sigurisë në vend, pati shumë francezë që reagonin, që është kjo frymë atmosferë luftarake që po krijohet në qytetet franceze, por që mbas sa ngjarje shumë më lehtë të miratohen edhe ligje shumë më të siç ndodhi në Shtetet Bashkuara të Amerikës pas 11 shtatorit me atë të famshmin Patriot Act, pra akti patriotik që, por në fakt pavarësisht se ky është një diskutim shumë i gjerë, kemi një shkelje apo të drejtave të njerëzit. Nëse flasim të paktën çfarë shikon ky ligj që të monitorohen telefonat celular, komunikimet elektronike në internet të qytetarëve francezë. Gjithçka është relative, nuk duhet parë bardhësi, kam përshtypjen që nëse kundërpërgjigjja ime ose kundërpyetja ime ndaj jush është në raport me një rrezik që të rrezikohet jeta, humbën 125 jetë të pafajshëm, kryesisht pafajshëm, edhe mendoj sa mund të thellohet ajo. Po, tashmë është 129. Pikërisht. Dhe atëherë e keqja më vogël kush është? Më mirë të përgjojnë telefonin apo të ashtu nëse do jetë. Nuk është deri në masive, me sa di unë, kjo masa e përgjimit të jetës. Po aty ku ka dyshime. Pikërisht aty ku. Madje mëse unë kot me ata ekspertët që kam biseduar ndonjëherë, kam metoda sofistikuara që të evidencojnë aty ku ka dyshime dhe thellohen. Ka observator të fuqishëm që bëjnë seleksionimin e fjalëve, janë metoda elektronike, sofistikuara, informatike që pra që e shmangin ndofta ose respektojnë të drejtën e njeriut ku s'ka dyshime, por jam dakord me këtë që do rritet mjaft ndjeshëm ndërhyrja ose vëzhgimi i jetës private të njeriut, këtë e tutje. Është nevoja që dikton, ëh, nuk është precipitimi i ngjarjeve, është pas kësaj që ndodhi, prandaj thash pas kësaj që ndodhi. Por ka një gjë që duhet që bien sy përsëri në Francë. Është popull patriot dhe është tepër i lidhur mbas vlerave të kombit tyre. Këtë doja të pyesje për reagimin që do të kenë edhe apo kanë francezët si popull. Reagimi i parë është frika, tonditja, shoku nuk dalin Parisit, thonë ata që me ata që kam biseduar, është bosh, nuk del njeri në rrugë, nuk, pra, është shenjë frike e normale. Pa dyshim, ka shkaktuar një traume, po, kjo është. Pra, është traumë psikologjike e madhe, e para, por të bënë përshype, mua më bëri përshype, dalja kur dollën nga stadiumi tër mbështetës e ata sportdashit francezë, që po këndonin Marsejezën, është gjest shumë signifikativ, që sa të lidhur janë ata
me konceptin e ose ndjenjën e rezistencës ndaj dhunimit të drejtave të tyre të mënyrës së tyre të jetesës. Dhe dëshmon edhe një herë, siç e dëshmon nga pikpamja emocionale me Charlie Hebdo, kësaj radhe kam përshtypjen solidariteti duhet të jetë shumë i fuqishëm sepse është edhe solidariteti ndërkombëtar ka qenë më një herë shumë dhe jo vetëm nga francezët dhe nga institucionet perëndimore, por Rusia reagoi, Kina folin telefon, presidenti Kinës folin telefon me Hollande. Reagimi duhet të jetë përsëri i fortë për të dhënë mesazhin që Franca është në këmbë dhe nuk nënshtrohet nga. E ka këtë fuqi populli francez. Është i tillë populli francez për të përqendruar, madje e ka nga më fort në se shumë vende të tjera. E kuptoj. Nuk e di nëse ju i keni bërë një analizë, po kjo është ende nuk do marrim dot kurrë përgjigje. Pse pikërisht Franca? Pse goditet pikërisht Franca, sepse në këtë koalicion, nëse do ta marrim të mirë qen faktin që është marrë përsipër nga ISIS, dhe që është në shenjë hakmarrje për atë që ka ndodhur kundër ISIS, bombardimet e tjera. Kemi një sër vendesh të cilat janë angazhuar në këtë koalicion. Nuk kemi vetëm Franca. Franca u angazhua fort me sistem ajror të fuqishëm, dhe kur hyri në rafalet francez në fillim të këtij viti, më vonë sulmet franceze u bën efikasa dhe u bën tradicion dhe shkatruan jo vetëm baza militare ushtarake të ISIS-it, po shkatruan edhe atë që quhet prapavije ekonomike të ISIS-it, goditën shumë naftë, burime nafte ose uzinat të naftës me cilat ISIS-i u shqet. Pra Franca kontriboi së pari, ky do jetë një faktor, ky është mendimi im ose nuk jam unë në mendjet e tyre pse godasin Franca, po e dyta është që prania e qytetarëve me origjinë nga vendet myslimane është shumë e madhe në Francë raport me shumë vende të tjera dhe kjo është pra madje bëhet një apel me sa po shoh i bëhet një apel qytetarëve francez me origjinë magrebiane ose me fe musulmane që të përqafojnë linjën e ashpër, linjën e dhunës, që është karakteristike e ISIS-it. Ka një gjë, se shpeshher ka këtë kuptim, thuhet që është luftetare, nuk është luftetare, nuk përfaqëson. Këtë doja të pyesja. Nuk përfaqëson. Terrorizmi nuk ka fe. Terrorizmi nuk ka fe së pari. Kur s'mund të ndodhi që feja islamizmit të theri një fëmi si që pëndodhë, që të djegi njërës të gjallë, me ajo është më tepër. Se asë një nga këto nuk është në shkrimet e Kuranit. Jo, vetëm kjo, pra nuk është luftetare, ajo është një përshtypje ime, ndjesia ime është një tendencë për të faktorizuar në përmjet elementit frikë, në përmjet forcës frikës, që jep frika. Frika është psikozë, shumë e fuqishme, kur të merë tjetër jetën njërit edhe ti për njërë strukesh, janë mekanizme psikologjikë që veprojnë në masa, psikologjia e masave. Dhe po faktorizohet, për hirë vërtetës po bëhet gjithmonë më i kërcënues për vlerat perëndimore ose vlerat të themi. Kjo është strategjia, po që duket që është e kërkuar, nuk është se është spontane në lloj, duhet të kenë objektive të tyre të qëllimshme që ti bëjnë sa më të ekspozuar dhunën, dhe sa më të dhunë madje të pashpirt, të ashpër, të frikshme, që të faktorizohesh si forcë, që të... E kuptoj, ju thoni edhe me shumë të drejtë që nuk është luftë fetare dhe duhet të jemi shumë kujdesshëm te kjo pjesë. Ama Marine Le Pen sot në reagimin e saj, përveç që dihet që ka një qëndrim radikal duke qenë në një farë mënyre edhe kryetaria e Frontit Kombëtar, që është ekstremit të djathtë, i shpalli luftë të hapur të gjithë imamve të radikalizuar, të mbyllim xhamit radikale, të zhdukim, të eliminojmë fundamentalizmin islamik. Pra një farë mënyre i veshin me ngjyra fetare këtë luftë. Shikon, nëse hyn analizës së shërt për të bërë analizën politike të brenda Francës, kjo s'do dalë pa pasoja. Që nga presidenti Hollande, i cili dallohet në raport me është në opinion publik francez që Sarkozy ishte shumë i ashpër ndaj të themi terrorizmit edhe me një vigjilencë shumë të lartë se qeveria Holland së pari. Së dyti, ngjitja e Marine Le Pen gjithmonë që gjen momentin në tilla momente Fronti Nacional për njëherë ngre krye dhe në këtë rast ka hapësirën më të është e pashmangshme që një ngjarje e tillë mos jetë në favor të
rritjes së klisheve dhe stereotipeve kundër is për sulmuar islamin në përgjithësi, për ta sulmuar si fe. Pra është një alibi kundër emigrantëve. Kundër emigrantëve është një alibi shumë e mirë për partitë radikale të djatha për të justifikuar platformat e tyre politike në realitetin francez. Gjë që nëse do sfidat tashmë në opinionin publik francez është për të bërë diferencën. Për të bërë diferencën midis terrorizmit dhe fesë islamit. Mendoni që mund të bëhet, mund ta bëj këtë opinioni publik francez? Shiko, janë më tepër në të tip pas kësaj masakre. Pikërisht, emocionet janë edhe të nxehta, është po nuk është pandikim pa dy, pa asnjë dyshim nuk është pandikim kjo gjë. Dhe është shkon shumë në favor të stereotipizmit të fesë të islamit, të ideologjisë islamit. Shkon madje shumë kjo ekzistonte edhe më parë, pavarësisht se varet si mas shtesa e popullsisë, s'mund të bësh unike këto. Patjetër. Por në këtë rast shkon shumë shtohet në favor të denigrimit të fesë islamike. Dhe mendoni që do ta bëj Francën, po qoftë edhe vendet e tjera të Bashkimit Evropian më të mbyllur kundrejt refugjatëve, emigrantëve? Shiko, Franca ka dëshmuar edhe tani me këto reagimet e para që bëjnë në nivel institucional që nga presidenti, kryeministri, ministri i Brendshëm, po dëshmon që nuk do të tutet ose nuk do të druhet për hequr dorë nga mbrojtja e vlerave të saj, principeve të mënyrës jetesës ose të menduarit francez ose të menduarit perëndimor dhe por nga ana tjetër nuk e parashtoj që do ketë që sot ata dhanë deklarata që kufit do shtrëngohen. Ka kontrole trepta në gjithë kufirin. Dhe objektivisht është normale. Po ta marrësh objektivisht është normale, por pastaj ka vend aty, a mund të shkohet shqetësimi që është edhe e diskutoj me sot me shokë e mi që thonë shqetësimi është da do vjetë në jërën pikë pytje Schengeni, apo jo, dhe po të arrije e pikë, pasaj do ketë një në filon. Nuk e besoj, sepse ajo do ishe dorëzim dhe i presionit atë që e dëshëron terrorizmi, që tërheqje dhe i vlerëve, dhe i principeve të këti klubi përndimor që temi. Shiko, unë zidhin e shohë kësa radhe kras forcës me forcë, kundërvënjes me forcë, sepse u tha që Franca do i përgjigjet me forcë. Po, dhe vetëm pak minuta më parë, edhe vetë kryeministri francez ka deklaruar që Franca do të vazhdoj sulmet ajrore në Siri kundër shtetit islamik. Pra nuk është se ka ndonjë të rreqe për kundrazi? Pikërisht, sepse do ishte dorëzime, po edhe brenda Francës, edhe ashtu, ajo do me forcë, do vigjilencë më të madhe, do reagime më të shpejtë dhe më të fortë, ndaj ndofta nga njëherë edhe teprimi, se nuk janë pashmangshë teprime në tillë raste. Por unë kam mendimin që, prapë, si jam në një analist politik, po zgjidhja përsëri mund të jetë e mundshme diplomatike, politike, midis dy superfuqive. Mund të gjendet zgjidhja midis Shtetit Bashkuar dhe Rusisë, po të jenë ato në harmoni në këtë, ose të gjenë gjuhën e dialogut për të nëndarjen e interesave, në harmonizimin, në përqasjen e interesave që kanë gjeostrategjike, zgjidhja mund të jetë e shpejtë edhe shumë e mirë në favor të vlerave të njerëzimit. Por në qoftë se do vazhdohet, se ka teori konspirative shumë, në Siri ka luajnë shumë teorire konspirative, kush është, janë interesa ekonomika, apo financiare, apo ushtarake, që do shiten armës. Tashmë po dalin edhe detajin, edhe vetëm pak ditë më parë, besoj keni parë deklaratën e ish kryeministri britanik Tony Blair, që në një farë mënyrë pranoj që pushtimi i Irakut ka ndikuar në ngritjen dhe krijimin e vetë shtetit islamik. Të gjitha janë po vjen pikpyetje tash dyshim në vlera. Po, nga në tjetë vjen pikpyetje dhe Shtetet Bashkuara duhet një politik e but, apo një politik ala Obama, apo një politik ala Bush, apo aji aktori që ka qënë në tërë, që aje është përsoj shumë. Është Schwarzenegger? Jo, aje këtë që u bë president. Aha, oke. Të jarroj emrin. Dhe, sepse aji, më zore të që Amerika duhet i kundërvijet solidaritetit të keqës, këtë ka thënej, solidaritetit botërori i të keqës. Isë keqës. Dhe, pasaj ka pasur, herë pasere ka pasur president të butë, që më te përmbronit të drejtë njëriut, Jimmy Carter, Obama, të kësaj natyre, të partijës demokratike. Ta shqip rishikohet dhe njerën që si do jetë ekuilibri. Qëndrimi. Qëndrimi, do jetë ekuilibri, do vendosët në përmjet
forcës të forcimit ushtarak të Shtetit Bashkuar që janë ana perëndimore më fuqishme ushtarake. Mendimi im, tash nuk jam ne ekspert, po është ende ka hapësirë po të gjenë gjuhën rusi i Shtetit Bashkuar. Sot u njoftua të paktën nga sekretari Kerry, ishte bashkë me një përfaqësues të Kombeve të Bashkuara që do të ketë negociata mes opozitës siriane dhe regjimit të Bashar al-Assad. Duket si një tentativë, pra përveç një aspekti për bombardimet që vazhdojnë kundër ISIS, një tjetër tentativë për të përfshirë në një farë mënyre në këtë koalicion mbase ndërkombëtar kundër ISIS, kundër këtij armiku të përbashkët, edhe vet Asadin, për të gjetur një zgjidhje diplomatike mes palëve. Pikërisht, është çështje negociata, çështje zgjidhje diplomatike si mbas interesave të secilit, se secili pal ka interesat e saj, por unë nuk mund të ri pa thënë që është shumë afër vlera, nuk ka hierarki ndofta, por shumë afër klubi perëndimor, më afër vlerave të demokracisë, të drejtave të njerëzit dhe të respektimit dinjitetit njerëzor në raport me natyrisht janë edhe perëndimi ka interesat e tij geostrategjike, interesa ekonomike, financiare që mund të jenë të gjitha së bashku. Në raport me një koalicion tjetër që i cili po evidencohet gjithmonë më shumë, un kam qenë ambasador në UNESCO dhe kur ndodhte për shumë shpesh një ngjarje më e vogël që hidhej për propozime dhe ndaheshin kampet për një herë. Ndaheshin dalloi për një herë qartë solidaritetet bëheshin si në formë instinktive, siç u ndodh tash me Kosovën, me UNESCO, për një herë ndaheshin bashkë Argentinë, Brazil, Indi, Kinë, Serbi, bëheshin bashkë për një herë. E kuptoj. Doja t'ju pyesja edhe diçka tjetër, zotë Aliçka, mbase me komunikimet që mund keni patur me miqë tuaj në Francë, ka një perceptim shumë qytetar atje, në i farë mënyre fajsojnë presidentin Amerikan Barack Obama për këtë që ndodhi. Politikën e ti të dobët, politikën e jashtme të ti të dobët, mënyrën jo efikase të reagimit të deri tanishëm kundrejt ISIS. Shiko, nuk jam gjendje të paragjykoj. Jo, më duam nëse keni marrë këtë perceptim apo nëse ka të tilla diskutime në këtë sens. Ka mjaft diskutime, madje mbasaj ngjarje ka më tepër diskutime. Shiko, po të marrësh linjën e president Obama, personalisht mua m'pëlqen se është tepër human, tepër demokratik. Ekonominë ka ngritur shumë, sistemin shëndetësor ka ngritur shumë. Mendohet thuhet që në politikën e jashtme, në praninë amerikane, në formë të pra Amerika e fortë është më në një nivel më poshtë se Bushi, si Amerikë e fortë për të vendosur zërin e saj, kur ndikoj që po ngrihet një Rusi ushtarakisht agresiv, të themi aktive, dinamike me Putinin. Ky është perceptimi, unë nuk kam nëjve, se cili ka perceptimin në disin e ti, mua më pëlqen Obama kur shkon në për shkolla, ose kur diskuton, është shumë afër, shumë njerëzor, shumë ashtu, por fakti që koha po do nuk do plumbë, po do skifterë, do forca e ekuilibrohet me forcë, nuk është se ekuilibrohet me butësi dhe me vlera që fatkeqësisht Evropa është kampion i vlerave, por që duhet ta shoqërojmë edhe me peshën e saj ushtarake të fuqishme, se përndryshe prishen ekuilibrat dhe ndodhin këto që po ndodhin. E kuptoj. Edhe një gjë të fundit, megjithëse ju jeni diplomat dhe natyrisht mundoheni që edhe përgjigjet keni. Nuk jam diplomat karriere për hir vërtetës, po. E kuptoj, por keni qenë diplomat edhe mbase përgjigjet janë diplomatike. Si ishte reagimi i Shqipërisë në këtë rast? Flas në përgjithësi, jo vetëm thjesht politika, por dhe shoqëria dhe mediat. Komenti im është që është gjithmonë në linjën e duhur e atashuar mbas vlerave të duhura perëndimore, solidare, madje jo vetëm institucionalisht i Shqipërisë që reagoi ashtu siç duhet të reaguar, po edhe në opinionin publik ka solidaritet sociale, ka solidaritet mjaft me vlerat njerëzore, vritën të pafajshëm. Pra shqiptarët po tregojnë emancipim dhe është renditur mirë Shqipëria, mendoj unë në këtë skakjer të themi të Shqipëria dhe institucionalisht, pamërësisht nga ngjyra politike, ka reaguar gjithmonë, është atashuar mbas vlerave perëndimore, mbas vlerave të klubit të qoftë atlantik, qoftë të integrimit evropian. Dhe mendoj që kjo është zgjidhja atashimi natyrshëm ose vendosja e pozicionimit natyrshëm i Shqipërisë dhe që të jetë edhe në të ardhmen. E kuptoj. Zoti Aliçka, unë ju falenderoj për këtë bisedë. Edhe unë ju falenderoj.